Sheikh Muhammed Bashir Ibrahimi, që ka qenë në Algjeri hoç para të mëdha 70 vjetë në 100 vjetë. Atë ka dalur me mali gjata në xhami. E ka dalur me mali gjata në shkollë. Çfarë ka bëj? Udhëtimi në për qytet ka qenë me tren. Për shembull ka shku ta zon për shembull në Shkup, edhe ka udhthu me tren deri në Kërçov. Edhe udhëtor që ka në tren me veti i ka bodavet. Edhe ka thonë Jo mund me mandal xhamin, mund me ndal shkollën, ama smut mandal ni gojen me fol fjalë e mirë, davetin me bó. Edhe special ka marr udhime, më udhu me me, me pasagjer domthonë e trenit që bon e ti bën davetjet udhimit të ti. Fundi fundit ti e din shumë mirë se ka dhe o edhe xhallosh edhe në burg kur kanë shku kanë bë davet edhe shumë njerëz janë udhzuar, kanë fal namaz, e, e kanë mësu fen, janë bë domthonë devotshëm. Pse se kur është i, khejrit, i mirë, kur ka gale njerëzve, ai e jep kontributin e vet. Edhe pse di duhet i vogël, ama ndikimi mund të kon shumë i madh ai, atë Allah s'ka dyshim se shumë veprat që dikush i mendon se janë vogla, janë të mëdha te Allahu subhanahu wa